komenton për ndjekësit e tij në Facebook, por mesazhin e ka për opozitën. Bashkia që duam nuk është një slogan, por një model që na dallon qartë më qartë nga ata që na votuan me dekada, por që duan vetëm sherr e rrëmuj. E kanë kot, s'na ndal asgjë dot për të bërë dallimin e madh mes e ardhmes e të shkuarës. Me këtë mesazh, kryeministri Edi Rama shoqëron videon përmes së cilës tregon ndërtesën e re të Bashkisë Korç. Kjo është salla e Këshillit. Një investim i buxhetit të shtetit me vlerë 144 milion lekë. Ultra moderne, po me shumë shije, me shumë harmoni, me çka ka qenë, plus që ka shumë komoditet në shërbime, krijon një ndjenjë shumë pozitive. Tashmë, Bashkia e Korçës ofron 63 shërbime në një godinë. Ideja këtu është që bashkia të mos ketë bariera fizike ndërmjet punonjësve dhe qytetarëve që vijnë të marrin shërbime, kështu që gjithçka është transparente. Publiku, qytetarët shohin se çfarë bëjnë punonjësit e bashkisë për të vendosur një lloj presioni pozitiv. Pas vizitës në qendër të qytetit të Korçës, kryeministri u zhvendos në periferi. Komplet rrugëre është segmenti i cilët lëvizin. Inspektoi punimet që po kryhen për rikonstruksionin e rrugës që lidh me liqin me Libonikun dhe Drithasin. Nga i pamja për ejtë është goxha e bukur, goxha turistike si rrugë. A patin e ka 7 muaj. Shiko, rëndësi ka të bëhet mirë, mos i nxit, ta bëjmë punën sa më mirë. Se u bën qershor, se u bën në gusht, nuk kanë ndyshim të madh, por duhet bëhet mirë. Mos bëhet me ngutë dhe për Ne nuk jemi zi ai që i bënde me daullë pastaj të lindën brava shkopin e daullës të bie vetes. Ky investim parashikohet të ketë impakt të menjëhershëm për zhvillimin e zonës, pasi fermerët do të mund të nxjerrin më shpejt në treg produktet e tyre bujqësore.